Doktor Milan Zarubica, 29 vjeç nga Beogradi, që u arrestua të premte në tetov për shkak se kishte hapur laborator për prodhimin e drogës amfetamin Kaptagon, e cila përdoret masivisht nga xhihadistët e shtetit islamik. U kapën së paku 300 kg nga kjo drogë, rreth 1 milion gjysmë tableta, që në tregun e zi kushtojnë së paku 5 milionë euro. Zerubisa është doktori farmacist dhe magjistër i kimis, kurse kjo është herë e tretë që burgoset për prodhimin e amfetaminës. Për këtë arsye dhe ka bërë 11 vjet të gjysmë burg në Serbi. Në opinion njësi mbreti drogave sintetike, në aksionin e përbashkët të policisë së Maqedonisë dhe Serbisë. Përveç Milanit u arrestuan edhe kushëriri i tij, Bojan Zarubica 36 vjeç, miku i afërm Stevan Klaç 55 vjeç, si dhe shqiptarët nga Tetova, AH 53 vjeç, SH 40 vjeç, ISH 52 vjeç, AM 30 vjeç dhe ZD 55 vjeç. Për ndryshe, gjihadistët e ISIS-it e përdorin masivisht të drogën Kaptagon, sepse u ndihmon që të qëndrojnë më gjatë zhjur uar dhe të jenë më luftarakë dhe energjik Me herët një princ Saudit u kap me 2 tonelata nga kjo amftamin. Polici që zhvilloj negociata me sulmuesit në Paris dekleroj sa ta ishin të droguar. Të dy terroristët ishin shumë nervos, të shqetsuar, të utuar, si kur të ishin në ndikimin e drogave dhe për sërisnin të njëjtat fraza, në jemi ushtar të kalifatit. Krejt është i presidentit François Hollande, e të tjera, si pas njoftimeve të medjave francese që mbështetën në burimet policore, kap tagoni, është gjitur edhe gjatë të vdekjes banesës së terroristit Salah Abdeselam, i cili mori pjesë në sulmet në Paris. Ministria turke e punëve të brendshme konfirmoi se njësitë e saj policore për luftën kundër drogës kanë konfiskuar 2 tonelata Kaptagon në dy bastisje në Ukrainë në të vendit. Kaptagon është i për hiperaktivitet, ndërsa është ndaluar në vitet e 80-ta të, të shekullit të kaluar. Përfitohet nga përzierja e fentelinës, kofeinës dhe i disa substancave të tjera. Në ligjën e mesme, Kaptagon është shumë i popularizuar. Në Arabin Saudite konfiskohen 55 milion tableta në vit, që supozohet të jetë 10% shi sasis që trektohet në vend si pas të dënave të OKB-s të vitit të 2013. 64% e aftaminës së konfiskuar në botë të ndodhë në lindjën e mesme, shumica të lojt kaptagon. Kove të fundit, policia libanese gjeti 20 qanta me kaptagon, në avionin privatë një princi të familjes mbretrore Al Saud.